Zafërmisht të emisionit Kolazhi Javor, mirë se takohemi në këtë fundjavë, që si zakonisht ju prezantojmë për mbledhjen nga emisionet cilët janë realizuar gjatë javës. Për besimtarët nga familja e faraonit, u fol në emisionin e radhës Shpallje dhe Mësime, me Artur Matën dhe Hoxhën Gentian Mara. Ndërsa Hoxhë Enis Rama ka folur për vlerën e Ashurës, ditës 10 të muajt Muharrem. Në këtë ditë, Allahu e shpëtoi Musain a.s. nga faraoni, e kjo ndodhi përmes një mrekullie që të madhe, që ndodhi pikrisht atë ditë duke u hapur deti si shpëtim për Musain a.s. dhe si dënim për faraonin. Nuk ka ateist me bindje, ka ateist me pretendim. Dikush do thojë që gjanën përfundimi i njëjtë është, nuk po flasim për ndëshkimin, por po flasim për nga bindja. Ndaj, dhe tek faraoni, jo me kush që faraoni do t'ishte, do më thënë, mohuasi asaj që Musaj a.s. pretendonte me bindje. Pra, nisur, sepse faraoni nuk është se ishte një njeri naiv, nuk, pra për kohën, me pa tjetër që ishe një person thënë ndryshe sot i arsimuar, sepse kuptohet që nocioni i arsimit është një nocion shumë i vonshëm, dhe eksperiencat i kishin të bolshme, po edhe me jetën kishin jetuar, dhe të gjitha ato mrekulli të cilat i servirë të Musaj a.s. nuk ishin gjëra normale, pra nëse faraoni thonë që unë jam zodi juaj, valë e beson të faraoni vetë sa i është zot? Pra, vetëm po ta mendonte në qindat e sekondit, vetëm po ta mendonte në qindat e sekondit e kuptonte vetë që ai është një pretendim i kotë. Ndaj dhe për njeriut kërkohet që ti bëj llogaritë të ti mirë. Mos thuaj dhe më thonë që unë nuk luaj nga fjala. Unë ato që e them, o do ta bëj o s'ka. Nuk ka o do ta bëj o s'ka, mos thuaj o do ta bëj o s'ka. Ndaj dhe Allahu na ka mësuar që inshallah ti do të konsultohesh, që e ke për detyrë fillimisht që të konsultohesh. Ti do të mendohesh mirë, ti do t'i bësh llogaritë shumë mirë dhe kur ta shohësh që ti e ke gabim, se ndodh shpesh Zot ruajna edhe tek përcjellësit e fesë, të cilët një çast domethënë ka treguar një dobësi të tinë, është përgjigjur gabim. Dhe kur vjen qasti i përmirësimit, kur vjen qasti dhe më thënë që ta rikthej tashmë në atë që ai e sheh si të sakt, e ka shumë të vështirë të thojë që unë gabova. Allah subhanahu wa taala na ka dhënë shembull pikrisht besimtarin e familjes së faraonit, i cili në qastet kur ai largohet xhanën pas një kërcënimi që i bën nga ana e faraonit, me patjetër se tashmë ke kërcënuar faraonin publikisht, ja ke hedhur të gjitha tezat e tij tutje, e ke çarmatosur nga armët e tij dhe normalisht ai e kërcënon dhe nis të largohet, dhe në çastin kur largohet thot feset e dhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidu amri ila Allah, ju do ta kujtoni, do t'i kujtoni fjalët të cilat unë nua kam thënë. E unë këtë çështën time i mbështetem Allahu subhanahu wa taala, me të vërtetë që Allahu është vërejtuesi mirë i robërve të tij, pra shikon gjithçka që ndodh me robërit e tij. Kjo se si duhet të jetë largimi aty kur ti e konsideron domethënë që deri këtu dhe nuk jap dot më. Pra gjithmonë tek personi i cili e konsideron se ky është çasti i fundit. Nuk është çasti që po themi që deri këtu e kisha unë detyrën dhe nuk kam detyrë më. Nuk të lanë më asnjë hapësirë tjetër. Këtu pra, në rastin e faraonit dhe këtij besimtari të familjes së faraonit, nuk i lanë asnjë hapësirë tjetër më. Pra ti duhet largohesh tashmë. Por jo se përfundoi misioni për ty. Të ballafaqoi Musa alayhi salam me magjestarët e faraonit. Erdhën njerëzit, faraoni të rikëzuar, të ardhët në poshtët Musa a.s. dhe dhe dëshmojt edhe njerë se kjo është zoti, s'ka fuqi që e lërgën nga pushteti, arrogancë se madhe. Ajë që më nësë nuk lërgohet nga pushteti, gaban shumë, sa është i përjetë shumë, sa është i pamposhtën, gaban.
Allahu xhallahu ala është i përjetshëm. Allahu xhallahu ala është i fuqishëm. Ne jemi të bitë të dekës, sikur thot populli. Ne vdesim. Nëse nuk na mposht askush, mjafton vdekja si mposhtje. Askush nuk ka arrit deri më tani me mposht vdekjen. Faraoni mendon se mposht e vdekjen, mposht e mrekullit. Kështu mendonte. I mashtruar pas fuqisë që e kështë dhe në Zotë Gjellë Gjellalu. Thanë dison nga pasuesit e Musajt në kapi vëlloj. Ta është ka kële me shku. Pse në the me dalë? Përnuam me kontestu këtë përpjekit Musajt ali sa më përndim. Qëfar tha Musajt? Kella, inë me i rabbi se jedin. Kur? Unë e kam Zotin me vete, a e më dihman mu. Shukani kërë të nëruar që kuasë. Kur madhnia Allahu xhalla xhelali u futet në zemër të njerit. Kur njeri Allahu e madhnon, kur është i bindur se gjithçka ndodh me lehen Allahu dhe caktimin e tij. Pastaj e minimizon kërcënimin e njerëzve. Ruhet prej tij normal, Musa si iku nuk u ballavoqë me faraonin. Mirpo meç nuk patë tërzidhje më, nuk u gjunzua, nuk u dorzua. Por i tha popullit rëni të fort. Dhe Allahu xhallahu ala të ndërruar shikues, i tha Musajt, atë shkopin, që me te ja tërhoqe vretin faraonit, se je pejgamberi Allahut, nuk e pranoj. Atë shkopin që e hudhe para faraonit, e u dëshmua se je pejgamberi Allahut, prapë nuk e pranoj. Shika një këtë meradhë. Shkap, ja ka dërgu Allahu argument, faraon, një shkap ja ka dërgu argument. Po nuk deshti me përdojnë shkopin. E atër duhet me talon shkopin të ashtryshe. E i tha Musajt, e sam, godite detin. Preke detin. O zot me prek ditin me këtë shkop, deti i malo qan. Preke detin. Allah është fëqeshëm. Atërë, fën felëk, u qa deti, në dëmët rrug. Në dëmët rrug. Betën dalë të detit në ardë. Nuk përmbysej uji mbi kokat e njerëzve. U habet e njerëz, fa mrekullia. Fuqia Allahu xhalla xhelaluhu. Në shkos, po flasim për madhninë Allahu xhalla xhelaluhu. Kjo është madhnia Allahu te bareku teala. Dëmët rrugë për dëmët fiset e Beni Israelve. Dhe filluan mesin për to. Allahu thot, u qa deti dhe u bëto ka e thot për mëna. E tha u tokën që deri më tani kështë qenë ujnë bita, që ta dukes mështë prekin me balte, me loqë, e dëvështin, sot e cjash, i ka sa i ndërëj Allahu Beni Israelit, sa i ndihmoj, a i kur dënë e thonë tokën e pësash në ndeti, a i kur dënë, dhe ishtë të bëhu dhe bëhet. Në emisionin Kontekst, këtë javë, Vegim Rashiti dhe Hoxha Gron Terzici kanë folur për pornografin dhe rreziqet e saj. Madje Terzici e quajti si pandemi, pasi kjo ka prekur edhe fëmijët nga mosha 10 vjeçare. Ndërsa tek emisioni Çdo të thot, Ilira Demi dhe Hoxh Ahmed Kalaja kanë folur për emrin Allah. Në bazë të disa studiusve, shkencëtarve, ata parashikojnë se raca njërzore është në rrezik jashtëzakonisht të madh. Do thotë, nëse vazhdon ky trend i shkatërimit moral, i këtyre gjërave të cilat kanë pasoja anësore, do thotë, njërzimi rrezikohet që të mos vazhdoj për 500 deri mëse largu 1000 vitet e ardhshme. Ma dje njëri prej shkencëtarve parishikon edhe zhdukjen e meshkujve, do thot, shkon në një rast shumë ekstrem, se në qoftë se vazhdojnë me këtë ritim shpërndarjes pornografisë, atër do të kemi zhdukjen e gjinis mashkullore. Për arsye se, do më thonë, në bazë të statistikave të cilat janë të frikshme, mjafton brenda disa sekondave të shohësh se sa janë përdoruesit, edhe cilat janë grup moshat. Pra ne kemi të bëjmë tani me fëmijët e cilët futen në vefaqet e cilat kanë përmbajtje pornografike ku datojnë nga mosha 10 vjeçare. Kjo sigurisht pastaj i bën ata që të krijojnë varësi.
do thot këto është i rreziku jashtëzakonisht i madh, fillon me pak, pastaj shkon deri në konsumimin me orë të tëra. Pra mendo, do thot në bazë të klientëve, në bazë të vizitave, në bazë të bisedave me shumë të ri, vrenj se ka persona, jo ka, po ka shumë persona të cilët në baza ditore, do thot shikojnë 2 orë, 3 orë, deri në 4 orë në ditje, pra është pjesë përbërëse e rutinës së tyre ditore. E sigurisht se kjo ka pasoja jashtëzakonisht të rënda për ta. Kemi të bëjmë me një pandemi, kemi të bëjmë me një sëmundje e cila është duke kaplu njerëzimin dhe është vetë shkatruese për të. I përmend pas se ka pasoja psikologjike. Cilat janë pasojat psikologjike që i pason një person i cili shikon pornografi? E para, do thot, në atë moment kur njeriu i bën disa veprime, tani, ai i cili shikon pornografi, pra i bën disa hapa, i bën disa levizje, shkon në dhomën e ti, hap kompjuterin, do shta ka afër ti edhe ndo një pi ose ushqim të caktuar. Të gjitha këto neuronet të cilat marrin pjesë, këto pastaj edhe punojnë së bashku. Kështu që çdo gjë që e lidh deri te veprimi, deri te veprimi, shikimi e pastaj edhe ejakulimi e kështu me radhë, pra marrin pjesë shumë qelize. Të gjitha këto në trurin e tij shënohen vija të caktuara, për arsye se janë fotografuar, do të thotë truri atyre të cilët përdorin, do më thonë, shikojnë pornografi dhe atyre të cilët kanë hequr dorë për muaj dhe vite caktuara. Edhe shojnë dallimin i cili është shumë i madh. Kemi të bëjmë me një emër të shquar, i cili vjen nga emri i pashquar Ila. Dhe në momentin që është futur nyja shquese El, sepse kjo është, do thonë, emri në gjuhën arabe, është shquhet në shtatë forma, si më thënë. Një nga format me të cilat shquhet emri në gjuhën arabe është edhe futja nyjës shquese El. Pra El, Ila, është bërë Allah. Pra thuhet, shprehet Allah. Dhe është edhe çantë, në gjuhën arabe nuk ka shkronjë tjetër me L, përveç emrit Allah. Pra Allah ja përmendet vetëm tek fjala Allah. Allah, nëse në shkronjat në fjalitë e tjera nuk ekziston, do të thonë ekziston vetëm L-ja ose L-ja me shedde, për shkak se themi Leil ose El-Leil. Allah është përdorur nga të gjithë profetët e Zotit. Pra nga të gjithë profetët e Zotit, nga melajket, sepse vetë melajket kur ju drejtuan Zotit, çfarë thanë? Wa idh qalat al-mala'ikatu kur me lajket ju drejtuan Allah, pra i than Zotit, o Zot, e te gjallu fil ardhë khalife, do të bësh në tokë një prijës, një udhëheqës, një khalif, dhe Zotit ju përgjigjit me lajket e tjere tjere. Ademi a.s. është i pari që ka përdorë si term, pastaj gjithë profetet e Zotit, ne ma dje gjemi dhe në gjuhët e lashta, në gjuhën araimike, në gjuhën hebraike, Elohim, pra ne i themi arabisht Allahumme, ato i thonë Elohim, ilahi, pra është përdorur, pra e gjejmë edhe në librat e tjerë, do më thënë, pra ilahi, është e njëta rënjë, e njëta fjalë. Besuarit në Allah do të thotë jetën, a e bëjmë ashtu si çdo Allahu prej nesh apo jo? Si më thënë, njëri cilë thotë e besoj Allahun, e du shumë Allahun, dhe këtej asgjë, çfarë thot Zoti, as nuk i bindet, e kundërshton, ndoshta edhe tallet, e ku i diun ku është besimi këtu. Nëse një që thotun e besoj Allahun dhe faktikisht çfarë ka thënë Zoti e bën, çfarë ka thënë Zoti mos e bëj, nuk e bën, po edhe kur nuk bën atë që duhet bër apo kur bën atë që nuk duhet bër, i kërkon falje Zotit, Zoti më fal, kthehet tek Zoti. Pra ndërtoni raport të mbushtë me besimin. Pra është njësoj sikur thua, dikush thotë jam shqiptar dhe s'punon për vendin e tij, apo nuk i dhim se vendi i tij etj, s'bon për shqiptarin, le të themi. Atëherë çfarë i mbetet ti njëri? Ndërsa dikush tjetër, domethënë, thotë, "Ora, un jam edhe mundohet. Ky është më të vërtet një shqiptar i vërtet, le të themi në termat toksor." Po kështu edhe puna me Zotin dhe me besimin. Pra njëri që më të vërtet e beson Zotin, i përkushtohet, ecën në linjat e Zotit, po edhe kur bën diçka që s'duhet bër,
thot o Zot më fal, po edhe kur nuk e bën atë që duhet bërë, thot o Zot më fal, pra është I lidhur me Zotin. Sa më shumë ti je I lidhur njëu me Zotin, aq më shumë kjo do të tregohet në jetën e tij, në sjelljen e tij, në vetë përmbajtjen ndaj dispozitave të Zotit, në komunikimin e tij kështu me radhë. Ai ishte njeri, kështu e ka quajtur temën e radhës Hoxhe Nes Goga në emisionin Kalendari Profetik, ku normalisht ka folur për Muhamedin alayhi salam, të cilin Allahu e zgjodhi nga mesi I njerëzve për të kryer misionin profetik. Ndërsa Hoxh Lokman Hoxha kishte pyetje të ndryshme në emisionin Të pyesin ty. Njerëzia e tij sallallahu alaihi wasallam nuk kërkonte që ai të heqë dorë prej nevojave të përditshmërisë. Do të thotë po ashtu njerëzia e tij nuk kërkonte që ai të heqë dorë edhe prej ndjenjave, nga se ne të gjithë kemi ndjenja dhe kemi emocione, prandaj ai edhe këtu ishte I veçantë sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë ai në të njëjtën kohë lëvizte së bashku me jetën, me dinamizmin e tij të jashtëzakonshëm, mirë po në anën tjetër ai gjithmonë ishte I balancuar dhe I ekuilibruar në raport edhe me shpirtin e tij, prandaj kështu ishte Muhamedi ynë sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam pikërisht për faktin se Allahu e zgjodhi atë nga mesi I njerëzve dhe si njeri që tjetë pejgamberi Allahut, sallallahu alaihi wasallam, dhe ai tjetë ai cili do t'u akumton dhe do t'u apërcil njerëzve, fenë Allahut, mësimet e Allahut, shpallën e Allahut, pikërisht këtë Allahu e zgjodhi që njeriu tjetë ai I cili do t'a kryn për njerëzit dhe në mesin e njerëzve këtë mision dhe këtë mesaj në formën më të mirë. Por derisa, për shembull, po të zgjidhte Allahu që pejgamber të dërgon meleç, engjëj, atëherë ne si njerëz, si krijesa që dallojmë dhe kemi dallime substanciale si për nga natyrshmëria bota njerëzore me botën e engjëjve, atëherë ne do ta kishim shumë të vështirë ta akceptonim dhe ti konceptonim e ti kuptonim drejt veprimet, levizjet, qëndrimet, reagimet, ndjenjat e engjujve, për faktin se bota e engjujve, bota e melekve, është një botë e cila është substancialisht e kundërt dhe e ndryshme me botën njerëzore, prandaj Allahu fuqiplot e zgjodhi të dashurin ton, e zgjodhi Muhammedin alayhisalam si njeri nga mesi njerëzve që ai ta kryen detyrën dhe misionin e tij në formën më të mirë. Ne asnjëherë nuk duhet të nxitohemi dhe të reagojmë apo të gjykojmë karshi njerëzve të tjerë apo edhe të I përçmojmë, Allahu na ruaj, se filoni është frigacak, kur ai mund të ketë momentet frigës, kur ai mund të ketë ndonjë breng, që besa kur ai edhe mund ta lëshon edhe ndonjë lot, mirë po duhet jemi të kujdesshëm dhe nuk duhet në asnjë moment të ja kontestojmë autoritetin tjetrit nëse ndodhin gjërat e tila apo nëse kemi qastet e frigës për faktin se këto janë qastet dhe momente njerëzore të cilat përkojnë pikrisht me natyrshmërinë njerëzore. Nëse dikujt ik namazi sabahot komplet, kur e fal kaza, pas lindjes diellit, kur I del gjumja, apo kur do që të ka arsyen dhe mundësin, atëherë ka të drejt me falë edhe suneti. Ndërkohë, nëse I ka ikur suneti, e ka falë vetëm farzin, nuk ka nevoj me përsërit ma këtë sunet. Ndërkohë që imam Muhammedi, prej djetarëve të mëdhejbit, konsideron që suneti sabaut bëm për jashtim dhe mund të përsëritet, por pasi të linë djeli. Do thënë, kjo është qëndrim pak më rigoros për mos përsëritje. Ndërkohë, shumica e të tjerve konsiderojnë që sunetet mund të përsëriten, mund të bëhen kaza.
Disa djetarë, prejtyne djetarët e mëdhebit Hanbeli, janë më strikt dhe thonë, për diri sa ajo është amanet, po e zëmë, roga, apo borgje, apo ti ke arrit me e marrë që ata. Po e zëmë, ke arrit, dikush të ka borgje, edhe ti ke arrit, po e zëmë, me e marrë kërën e ti, ose ta ka dhonë, kolegët me zveti, familjare, kështë më radhë. Edhe ti e shfrydzën atë veturë edhe thu, adin qka, ose mi këthem parët, ose s'ta këthej kërën. Kjo mënyrë, djetarët e më dhejpët Hanbeli janë më strikë dhe thonë nuk lejo, sepse është amanet dhe amaneti duhet më këthy. Ani pse ty ta kanë, por duhet me gjithë mënyra tjera për më arritë të borgji, jo me uzurpu amanetin që të është dhanë. Disat e tjerë janë ma tolerant për në situatat saktuara. Nëse qështja ka arritë në gjykatë, dhe gjykatë si ka dhanë vendim pro teje, dhe ti në këtë rast ke mundësi me arri deri të ajo pasuri, të takon me e marë, se një farforme ki legitimitet. Disat e tjerë, sigur për tyre djetarët e më dhejbit Hanefi, thonë, jenë ma fleksibil, thonë lejohet me e marë këtë të drejtë, nëse dhe me thonë pala tjetër, ta mohon, ta refuzon, të bojkoton, të blokon, është e drejtë e jotja, nuk ka afatizim, nuk ka tolerancë, nuk ka marveshje, ose është s'ka du marveshja, është te kalu afati, lejohet me marë prej të njëjtës sasi dhe të njëjtit loj. Pesha i mamlëkut është e madhe dhe duhet t'i pri njerëzimit ata që kanë vlera. Pra të ka thënë i dërguari alayhi salatu wasalam, ja umul qaume aqra u hum bi kitabillah. Imam duhet me i dal njerëzve gjematit me i ledzueshme për librën Allah. Fa in kanu fi al-qira' fi al-Qur'an sawa aw fi al-qira'ati sawa nasiyan lazim an yuri per Qur'anit barabar fa a'lamuhum bis-sunnah me dituri per sunneten e pejgamberit alayhis salam fa in kanu fi as-sunnati sawa fa aqdamuhum hijratan nasa sunneten e din si barabart jan koleg imam dietar hajalar atare ma ai që ka bëhë hijgjëretin maherat. Pra është fjallë për sahabet. Edhe nëse në hijgjëret janë të njëjtë, periudhën e njëjtë, atëherë fë akde muhum silmen. Ai që mës largu e ka pranu islamin, me i vjetri në islam. Për humanizmin, për parësit dhe mangësit, kemi folur në emisionin Këndi i Diskutimit, ku kemi pasur të ftuar profesorin sociologun Murat Gashi, ndërsa të premten kemi realizuar emisionin për tejtë sërimës me hoxhën Ekrem Avdio. Përshkruhet dhe përshkohet ose identifikohet në kuptimin funksional dhe progresiv, raporti qënësishëm i rregullimit të marrëdhënieve interpersonale në raport me vetveten, pastaj edhe sociale me familjen, me grupin, pastaj me lidhjet parafisnore, pastaj edhe me lidhjen kolektive në kolektivitetin në të se njeri i përket një nacionaliteti që fletë një gjumë të caktuar, po flasim globalisht, po pastaj edhe me tërë njerëzimin. Atëherë, pa marë parësysh dalimet klasore, pa marë parësysh dalimet konceptuale, ose dalimet raciale, ose dalimet nacionale, dhe më është e njerëzishme që të regulohen, të harmonizohen raportet qënësore mbi ndihmen reciproke dhe qasin konstruktive në relacion njeri-njeri. Nuk diskutohet çështja e rëndësisë, parësysh se në vetë faktin se njeriu përpos detyrave dhe obligimeve që ka për veten, për familjen, për profesionin, duhet ndaj kohë. Kjo është mendim i imi, duhet ndaj kohë pak a shumë në punën vullnetare, që është e thatë jo, punën vullnetarizmin, në funksion për t'ja vlerësuar dhe për të ndihmuar, për të relaksuar pozitën dhe gjendin e tjerëve, që në kuptimin verbal, nëse ka nevoj, libë të kush një këshil, aso din dhe aso mundesh, që në kuptimin emocional, më dje... Ndikon edhe në aspektin psikologjik? Ndikon aspektin psikologjik, në vetë faktin për arsye se
nga njëherë psikologjike është më e fuqishme, mendorja dhe emocionalja, se saja materialja. Një fjallë e mirë, një përshëndetje, një ngushëllim, një respekt, kur, për shembull, kur personi i cili është i përlutur dhe ja kthen buzëqeshjen, ose personi i cili është i friksuar dhe ja shton sigurinë, ose personi i cili është nevojtar dhe ja ofron lëmoshën, ose personi i cili është i nënçmuar dhe ja kthen prezencën dhe shoqërizimin dhe ku nuk je vetëm ti, por ke dikush prapa teje që të qëndron ofër, personi i cili pastaj është i nënçmuar dhe ti e respekton dhe ngrit, personi i cili ndihet i fyer dhe ti ja hjek brengën e asoj se s'ka asë një person në botë që nuk ka edhe pjesën tjetër të ngacmimeve, qëshën verbale, qëshën emocionale, apo para gjykimeve, realisht është ndihmë, ka që fuqishme. Ka forma të manifestimit. Nuk është thjesht solidarësia dhe humanizmi, që e lidhë me solidarësin, pra, jo vetëm aspekt material. Në kuptimin material, po ka rëndësi të madhe edhe ndomja kohës, mbi njerëz të cëtë natyrisht ka nevojat e ndryshme. Pa dyshim që shpresa është prej gjana shumë të rëndësishme në jetën e njeriut, madje edhe atëherë kur mund të mungojnë shumë gjëra, mund të mungoj komoditeti, ose pasuria, mund të mungoj shëndeti, rehatia, siguria, çka do të qoftë, shpresa qoftë edhe pjesërisht i kompenzon, e kompenzon mungesën e tyre. Ndërsa, nëse të gjitha janë prezente, por njeriu në një farë mënyre nuk ka motiv, shpresë për të ardhmen, atëherë mungesën e shpresës këto tjera nuk e kompenzojnë. Për atë arsye i riu, nëse e humbë shpresën plaket, nuk ka rëndësi që ka i ndodhë, por ajo që i ndodhë nuk është gjë e mirë, pa dyshim. Kjo, të cili do njëri, pavarësisht moshës që e ka. Mirë po, jemi dëshmitare dhe disi e kemi si të gëdhendur në mendjet edhe në zemrat tona se të rinjt, me gjithatë, duhet jenë më optimist për jetë. Jam i bindon se njëriu ka mundësi të arri virtyte edhe të ngritet në grada engjullore. Kur them të arri virtyte dhe të ngritet në grada engjullore, e kam për qëllim pjesërisht, prapë mbetet e sakta e që thash, engjull nuk bëhet, me laqe nuk bëhet. Por ne e përdorim njetën e përditshme, i themi dikujt me laqe. Pse? Për arsye se na e mermendja se tek aj për një mend dominon engjulloria. Dikujt i themi, qëka i themi të kundërten? Dreq. Më zvet. Koftë lërë këtuj. Pse? Për arsye se tek aj dominon djallzoria. Tash njeri ju i këtil mbetet, asaj tek i cili dominon engjulloria, nuk mbetet i përkrym, nuk bëhet i pagabueshëm, as edhe ky tek i cili dominon djallëzoria, mbas edhe nuk i ka krejt të zeza, mund këtë edhe ndonjë të mirë, mirë po dominantja është aja e cila në një farë mënyre e përcakton vlerësimin e përgjithshëm për dikën. Po thuaj se çdo ditë gjatë jetës son ndahemi me dikën. Qoftë ndarje e përkohshme ose ndarje e përjetëshme. Do më thonë, vdes andari familjes, vdes miku, i njofshmi, kojshiju, e të nxashme. Ose vjen dita që edhe ne do të vdesim. Për arsye se asë njëri prej neve nuk është i garantuar se deri kur do të jetoj. Se cili njëri i gjallë, se cila krijesë e gjallë, është në një udhëtim të vazhdueshëm drejt takimit me vdekjen. Kjo është e pa mohueshme. Pastaj, asnjëri prej neve nuk e din se kur do të ndodhë. Kështu që, derisa nuk e dim se kur do të ndodhë, nuk kemi, po e vrejmë për ditë, madje kjo puna konfirmohet për ditë, se nuk kemi kohë caktuar për me i thonë lamtumirën dikujt, ne e themi me i thonë lamtumirën, ndërsa pleshtë tonë, që ka kanë thonë, Bujar? Kanë thonë me u halashtis. Pa. Ose me u halal shtis, dhe më thonë me ja bo halal njëni tjetërit, me i kërku halal njëni tjetërit. Dhe ne, për çdo ditë, sidomos kur dëgjojmë se ka vdekë dikush për cilin kemi pas respekt edhe dashuri,
për cilin kemi pas mendim posaçërisht të mirë. Disi na vije keq pse derisa ka qenë gjallë nuk kemi qenë më të mirë me te. Të shtunën si zakonisht vjen në emisionin që ka ofron Islami me Ilir Ademin dhe Hoxhën Sabahudin Jashari, të cilët kësaj here kanë folur për njeriun dhe revelatën hyjnore. Ndërsa Hoxhë Bajram Karabeg në emisionin Sekretet e Lutjes foli për mënyrën se si ishte lutur Junusi alayhi salam, duke rrëfyer kështu për ngjarjen e këtij profeti kur e kishte gëlltitur balena. Këto dy shekujt e fundit, njerëzia flet për referencat të reja intelektuale, ose konceptuale, ose ideologike. Bukur, por faktikisht gjithmon referencat hynore, revelata hynore, ka qenë dhe vazhdojnë dhe do të vazhdojnë tjetë, do apo zdo, se me thënë, ka qenë, letemi, ai themeli dhe referenca kryesore njerëzimit për konceptimin e gjërave, për konceptimin e vetes të gjithësisë. Pra në shoqëri tradicionale ka qenë e natyrshme dhe normale që burimi i të vërtetave të ishte revelata, të ishte shpallë, ishte feja. Dhe sot revelata hynore mbetet me garancia e vetme e vlerave, për më tepër, kur përpjekjet e dikujt me fjalë mund të jenë intensive, të organizimeve të caktuara, rrymave të caktuara mund të jenë shumë intensive për ta tjetërsuar në gen njeriu në aspektin e marrëdhënieve me vlerat universale. Pra edhe pse nuk është shumë e popularizuar sot, po themi si referencë. Ajo mbetet garancia. Është si puna atyre farrave që merren diku anë nga Skandinavia dhe futen nëpër tunele dhe për të mbajtur në gjendje të freskët. Që her pas herë nëse dolin ndodhin katastrofa, shkojmë tek ajo banka e farrave aty dhe i marrim. Kështu ngjelet revelata hinore. Njerëzia është ajo që mund të ketë ulje ngritje. Marrëdhënia me revelata. Revelata është këtu, nuk lëvizet, është e pacenueshme, sepse kjo gjithsesi ka një Zot që e shikon, e administron, e menaxhon, e ka dorë, sepse ai është ai që e ka kriju. Fut fundit Allahu mëndhshëm e respekton për zgjedhjen njerëzore, sepse i ka dhënë njeriu intelekt, i ka dhënë racio, arsye, dhe do ta respektoj, domethënë aspektin e lënies së lirë të njeriu për të bashkëvepruar ose për të mos bashkëvepruar me revelatën hynore. Amë revelata hynore ngjelet këtu. Kurani është këtu, Bibla është këtu, Teurati është këtu, me fjalë besimet fetare janë këtu dhe njerëzit pastaj zgjedhin atë që e mendojnë. Pamarshisht se bota nuk ngjelet asnjëherë pa të vërtetë absolute dhe në këtë rast me fjalë konkretizuar tek libri i Allahut mëndshëm tek Kurani. Por do apo s'do revelatat hynore ngjelen këtu. Pra se me revelata hynore ngjelet këtu dhe feja ngjelet dhe ka për të ngjelë deri në ditën e kiametit si referenca. Do më fat mundohemi ne të themi jo po shkenca përpara, njerëzia ka ecë përpara, racioja dhe logjika njerëzore ka ecë përpara. Do apo s'do më herë referaj, domethënë revelata hynore ngjelet referencë. Ju del për detyrë atyre që i besojnë kësaj të vërtetë, të përgatisin alternativën për të ardhmën e botës. O njerëzi, ja ku është e vërteta, ja me fjalë cilës tirosh koncepti për të, dhe ja se si mund të jetohet me të, hajde dhe le të çptojmë me fjalë nga kjo bela e madhe që e kemi përgatitur vetes me fjalë, me dashje apo pa dashje, sepse u bë 2-300 vjet që realisht njerëzia me fjalë po vun rand nga vetja vet. Nga mënyra se e keq konceptimi i të vërtetës dhe natyrshëm nga keq zbatimi i saj, ka provu kjo njerëzi lloj-lloj ideologjisë, marksizëm, engelsizëm, leninizëm, stalinizëm, nazizëm, fashizëm, tash po përjetojmë fjalë atë valën e fundit të egër me fjalë imperializmin, liberalizmin, neoliberalizmin, konceptime financiare, ekonomike, sociale, morale të ndryshme, fjalë, dhe sot ja ku jemi sot, pragmatizëm ku e di se çfarë, dhe sot ja ku jemi, dhe ja ku është njerëzia. Allahu subhanahu wa ta'ala e kishte urdhru një peshkaqen, apo mirë të themi një balen, për shkak se peshkaqeni është më i vogël, po balen, një balen të madhe, e kishte urdhruar që ta ndjek anijen të cilën është Junusi alayhi salatu wasalam, dhe në momentin që ai kërceu nga anija dhe ra në ujë, e gëlltiti ajo balen e madhe, e urdhruar nga Allahu azza wa jall, e gëlltiti robin Allahu azza wa jall Junusin, por ishte urdhruar që ta mbaj në barkun e saj, e ju ta dëmtoj. Barku i balenës, ersir. Ersira e natës dhe ersira e thellësive të mëdha të detit. Ishte në tri ersira të një pasnjëshme. Ersira e natës, ersira e detit
dhe errësira e barkut të balenës. Para mendoni tri errësira një pas tjetër. Allahu Azza wa Jall përmend për errësirën e do të thotë natës në Kur'an në shumë vende se ajo është errësirë të cilën nuk ka siguri. Pastaj përmend errësirën e barkut të nënës kur thotë se e nxjerrim atë nga errësira, është për shembull foshnjën, do thonë është në errësirën barkut të nënës. Dhe përmend errësirën e detit, që Allahu Azza wa Jall thotë në deti ka asi errësire sa që askush nuk mund, po nëse është në ato thellësi të detit, nuk mund të shoh asgjë edhe nëse e afron gishtin e ti pran syve të ti. Do të thotë është një errësirë shumë e madhe. Yunusi alayhi salatu wasalam, me një herë, me momentin e parë, e kuptoj se kishte gabuar rënd, dhe i ra pishman, dhe u pendu tek Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe e zgjodhi një fjalë, apo thënë ndryshe një dua, një lutje, me të cilën e trokiti derën e Allahut Azza wa Jall dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ja hapi derën dhe ju përgjigj atij dhe e nxorri nga errësira e natës, nga errësira e detit, nga errësira e barkut të balenës. Bile si shpërblim i dha që të kthehet tek populli i tij, të cilët më vetëm se kishin besuar. Të gjithë ata kishin besuar. Do të thotë lutja e tij ishte ajo e cila bëri këtë kthesë të madhe në jetën e tij. Ai doli nga ato errësira dhe nga ai burg shumë i çuditshëm dhe shkoi tek një popull i cili deri më dje ose deri para pak kohësh ishin mohues, të gjithë atyre Allahu Azza wa Jall ua kishte zgjeru gjoksin dhe kishin besu. Dhe duaja e tij la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Të dashur miq, kështu kemi arritur në fund të emisionit të sotëm Kolazhi Javor. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirëmbetje.